Pas disa muajve vonesë në Shqipëri ka nisur punimet për ndërtimin e rrugës Shkodër-Hani-Hotit që do të lidhë Shqipërinë me Malin e Zi. Profesorët të prefekturës për falni së Shkodrës shprehen të kënaqur me ecurinë e deritanishme të punimeve, por problemet e pronësisë mbi tokën vazhdojnë të jenë pengesë në disa segmente nga ku pritet kaloj kjo rrugë. Korrespondenti i Zërit Amerikës Pëllum Sulo përgatiti materialin. Pas një vënese prej gati 10 muajsh ka nisur puna për ndërtimin e rrugës së re Shkodër-Hani-Hotit me qatësi rrëth 36 km, e cila do të lidhë Shqipërinë me Malin e Zi. Rruga ndërtohet me një fond prej rrëth 30 milion euro të qeverisë italiane dhe punimet pritet të përfundojnë në gusht të vitit të ardhshëm. Ndërtimi i rrugës së re është besuar një kompanie italiane e cila ka aktivizuar 4 firma ndërtuese vendase, të cilat prej disa ditësh po punojnë thuajse në të gjithë gjatësinë nga Shkodra deri në Hani-Hotit, në segmentet ku aktualisht nuk ka probleme pronësie. Tashmë rruga Shkodra-Hani-Hotit nuk është më problem, por po jepet zgjidhje. Dhe konkretisht gjithë pajisjet, maqinerit edhe forcat njerëzore janë duke intensifikuar punën e mëtejshme për realizimin sa më shpejt të kësaj rrugë, e cila është jo vetëm thjesht një rrugë për këtë komunitet, por është rrugë që i shërben gjithë Shqipërisë. Ky segment rrugor duhet rreth 36 km dhe është ndarë në disa kantiere punimesh me qëllim që intensifikimi i bërë saj rrugë të jetë shumë më në avantazh dhe të jetë sa më i përshpejtuar. Ecuria punimeve për ndërtimin e rrugës së re Shkodër-Hani-Hotit vazhdon të frenohet nga problemet e pronësisë mbi tokën, pasi një pjesë e banorëve nuk kanë dokumente të rregullta pronësie. Megjithatë, nën prefektin Dreca thotë se gradualisht edhe këto pengesa po kapërcehen. Nuk është se nuk ka probleme me shpronësimet, por ne po mundona për të kriju mundësinë e realizimit sa më parë të shpronësimeve. Dihet se grandi i përcaktuar për shpronësimet është hipotekuar në banka dhe është i qëndrueshëm për 5 vjet, kështu që është e koha mjaftueshme për të bërë dokumentacionin e duhur për shpronësimet. Besoj se nuk do të kemi pengesë tek ky problem, pasi edhe vetë komuniteti i në prefekturës Malsismalle e ka parë dhe e ka tashmë parsore realizimin e këtij projektit, ndaj edhe nuk sot për sot nuk ka probleme mallore. Ka disa probleme mosmarrëshje ndjellë me pronat, por ato besoj se po shkojnë drejt zgjidhjes. Ndërkohë punimet për ndërtimin e rrugës së re Shkodër-Hani-Hotit kanë shtuar vështirësitë lëvizjes së automjeteve në këtë aks të rëndësishëm rrugor. Për disa muajsh nuk po punohet për mirëmbajtjen e kësaj rruge, ndërkohë që automjetet të rënda të firmave ndërtuese po e dëmtojnë më tepër atë. Ky shqetësim i autoriteteve vendore dhe banorëve të zonës është i lidhur edhe me sezonin turistik, pasi rruga automobilistike Hani-Hoti-Shkodër është edhe linja kryesore që lidh Shqipërinë me Malin e Zi. Për Zërin e Amerikës nga Malësia Malle, Pëllum Sulo.